Yes. Para Dita. Dita. Si je? Mirë. Na gëzon që je mirë, ndonjë fjalë që të ka bë përshtypje nga ato që ne kemi thënë? Dhe Apo- gjë vetëm pak se këta Maqedonë kanë fjalën shqiptar të Maqedonisë, është Gostivari. Ato fjalë, unë po t'i them kështu që shqiptojnë ata, pastaj duhet me ajo zoja të kupton pak a shumë, se ti në Shqipëri nuk e din. Se kemi nga Gostivari. Po, s'ka problem. Do mundohemi, po. Ajde po e them disa fjalë, pastaj ju thumeni se sa do me thonë. Ata i përdorin. këto. Nëse i dim. Po. E vërtata, e vërtata. E vërteta, e vërteta ajo. Që me dobita ma prekini. Edhe një herë. Ha? Edhe një herë që edhe shpejt. Bëj pak me rrokje kështu, do të ta dëgjojmë ose me fjalë, fjalë, ndalo. Kështu thu. Kështu E vërtata, e vërtata. Që me dobita ma prekini. What? Ah, Do me thonë, ata thonë se kom pas rast me një kur kam qenë jashtë. për eksempel. E sjella, e sjella, e vërtita, do me thonë telefon. Ah, e vërteta, e vërteta, e solla, e solla. Që me dobita, si e morra, do me thonë, dobit, a në sërbisht. Po. Dobio, se qim sam dobio, prekinu mi, ma ndërpreu. Ju vetë nga jeni? Po, vetëm këto, nejse, janë fjalë, për shembull, serbe ne më shumë po kemi dëshirë të kemi fjalë që kanë më, janë më burimore. Desha të shtim me kesë. E qartë, e qartë. I përdorim këto. Kur na ka thonë ai neve se çka po do me thonë, Po, por e pa kuptueshme plotësisht. Po, për to ishte kuptueshme se e di çka po do me thonë. Natyrisht, sepse e përdor ashtu. Mirë, interesant kjo. Interesant, nuk na the nga jeni vetë? Nga Vushtrria, Kosova. Ah, Nga Vushtrria. Po. Në Vushtrria ka ndonjë fjalë kështu që e përdorni sepse është vend kogja i vjetër. Po i vjetër, e ka fjalë shumë turqe, kam fjalën kështu. Po qëre se ato i thonë- Ja të sfidoj unë në këtë që të pyes ty tani, Avni. Mos je ti kolovar në Gostivar? E di çfarë është kolovar? Jo, kolovar në Istanbul. Çfarë do të thotë kolovar, e din? Po. Shkon te gruaja. Te gruaja, domethënë, nuk vjen gruaja te ti, po shkon te gruaja, bravo. Sfidoje tutje. Jo, s'po të sfidoj më. Na sfidove. Faleminderit shumë, të përshëndesim. Faleminderit. Thuj, thuj, vetëm, vetëm, hajde. Jo, mirë, kaq ishte. Se japim kemi shumë të tjera Po, mesazhe të lëm telefonata. radh pak, të lëm radh pak. Të përshëndesim. Gjithë të Okej. mira. Si ishte.